Nuk shprehet kundër mbajtjes së maskave si bashkëshorti e tij, kryetare e LSI-s Monika Kryemadhi, që në çdo aktivitet edhe pse në ambiente të mbyllura është shfaqur pa mask, por presidenti del hapur kundër aktit normativ për gjobitjen. Për mbajtje aktit që gjobit qytetarët, për mos mbajtjen e maskave, është një maskarat, sepse shkel në mënyrë flagrante të drejtat e qytetarëve. Jam kundër atyre që bëjnë thirrje që të mos mbajnë maska, përkundër se të gjithë ti mbajnë kush ka mundësi sa më shumë, ndërkohë që qeveria duhet kishte marrë, duhet të marrë masa për të mbështetur me maska edhe qytetarët që s'kanë mundësi. Në konferencën e përjavshme për mediat, presidenti hodhi akuzën dhe kryeministrit Edi Rama se nuk do integrimi në BE, por adresoi kërcënime dhe ndaj partnerëve ndërkombëtar, duke i paralajmëruar se do të ndërmarrë aksion ndaj tyre, edhe pse me një gjuhë të koduar. Sa herë ju ka thënë ju presidenti këtu, hajde të bëjmë zgjedhje vendore gjithë përfshirëse, sepse nuk do të ketë çelje negociatash në tetor përkundërzi. Sigurisht kanë dalë të tjerë, kanë thënë që jo po të ecim kështu se mund të çelen, mund mos çelen apo. Kush ka dalë fjalë presidentit apo atyre? Unë nuk i gënjej dot shqiptarët. Nëse ndonjë mik ndërkombëtar mendon që ne jemi fiset zulu edhe që për të shtyrë kjo qeveri në këtë mënyrë edhe 3 ditë e 4 ditë bëni deklaratë është punë e tij, bëj shërbime propagandistike. Reagimi i kryeministrit Rama ishte i menjëhershëm, ku nuk kurseu as ironinë.